Çmimet e ushqimeve janë rritur, qofshin ato të fabrikuara, qofshin ato të freskëta, si perimet dhe fruta. Por çmimet e inputeve bujqësore janë trefishuar. Natyrisht, sot ureja kushton 110 lekë për kilogram, sot DAP-i kushton 110 lekë për kilogram, sot nitrati kushton 90 lekë për kilogram, sot superfosfati kushton 35 lekë për kilogram, dhe sot NPK-ja, një tjetër produkt plerues, kushton 75 deri 95 lekë për kilogram. Si të tilla, po rrisin koston e punës fermerit dhe në fund fare dhe koston e produktit të tyre. Por ama, raporti midis çmimit të inputeve bujqësore sot dhe produktit të fermerit është totalisht i padrejtë, i zhbalancuar. Sot, 1 kg grur kushton 30 lek, 1 kg misër kushton 30 lek, 1 kg domate kushton 50 lek. Për të kuptuar tendencën, për të kuptuar çfarë po ndodh dhe për të kuptuar bi gjitha, sensin e veprimit që duhet bëjmë, kam thirrur një interpelancë qeverisë.